problem. Si ishte kjo pjesa e marrjes një certifikate? Ishte surprizë për mua. Surprizë? Ishte surprizë për mua. E dija që jam ftuar në një dark nga bashkia Elbasanit. Po. Edhe për shkak se bashkia ka treguar interes, bashkia Elbasanit për biznesin tim, na ka vizituar, na ka mbështetur, megjithëse jo financiarisht, por me gjërat të tjera që na janë dashur. Dhe me vëmendje, le të themi. Po. Kështu që për ata ishte dëshirë që unë t'isha atje, po nuk e dija që do të shpërndaheshin çmime dhe unë do merrej një certifikat, aq më tepër që do vinte kryeministri. Edhe kryeministri. Që të më jepte certifikatën. Për çfarë ishte certifikata? Certifikata ishte mirënjohja e qytetit për iniciativën tuaj. Mirënjohja e qytetit Elbasanit për guximin që keni treguar, investimin e ri. Çfarë të tha? Risin që keni sjell etj etj. Çfarë të tha kryeministri kur ta dorëzoi dhe besoi edhe në momentet që keni komunikuar jashtë kamerave? Jashtë mikrofonit më tha je i moth plagu. Po. Kurse e kishte edhe ai ëndër në sirtar që të merrej me gomaricat po si ashtu. Ndoshta. Nuk e di se sa piktura domethënë mund të shkoj me këtë lloj biznesi. Gazetari ishe po. U kthe tek fshati edhe tek parqe tek vila e kryeministrit në fshat ka goxha hapësir. Atje mund të kullosin shumë gomarica. Vërtet. Po po. Mendon që mund t'i bësh dhurat një gomaric të vogël? Se kam menduar tani që po më thua ti, po me kënaqësi do shkoja deri në Surrele. Deri në Surrele.